me rezultatet që ka arritur Shqipëria në kohët e fundit dhe me ngritjen e madhe të saj në arenën e futbollit evropian, janë gjithmonë e më të pakta rastet kur marrin refuzime nga futbollistët. Madje në saj të kualifikimit evropian janë disa lojtarë që punojnë kombëtare dhe po rikthehen për tu veshur kuqezi. Një prej tyre duket se do të jetë edhe shkodrani Kevin Zefi, i lindur në Irlandë nga dy prindër shkodran që kanë emigruar në këtë vend. Zefi është konsideruar si një nga talentet më të mëdhenj të kombëtarëve të Irlandës. Ai luan ende me të rinjtë të kësaj kombëtare, ndërsa është rritur gjithmonë më tepër në akademinë e Inderit, madje duke u stërvitur shpeshherë me Kristian Aslanin në ekipin e parë. Më pas Zefi ka bërë një tjetër kalim, duke shkuar tek të rinjtë e Romës. Sipas lajmeve të fundit, Kevin Zefi ka hapur derën për të qenë pjesë e Shqipërisë në të ardhmen. Për momentin, futbollisti është i dëmtuar dhe për këtë arsye nuk mund të luajë as për Shqipërinë dhe as për Irlandën në qershor. Pavarësisht lajmeve se Zefi do të ishte pjesë e shpresave të Alban Bushit në listën e publikuar së fundmi, lojtari po kalon dëmtimin, por ka shumë shanse që të vishet kuqezi në të ardhmen. Ndërkohë Alban Bushi foli hapur sa i përket Brian Grudës, Roko Vatës apo Luis Hasës. Ky i fundit ka shkëlqyer me trindje Italisë dhe është pjesë e të rinë të Juventusit, por ka vendosur një kusht, vjen te Shqipëria vetëm nëse e thret kombëtare A. Megjithatë, Alban Bushi nuk don të jetë në mendim. Sipas tij, vetëm në raste shumë të veçanta mund të bëhet një zgjedhje e tillë, pasi në të kundërt çdo lojtar duhet të kalojë fazën e grupmoshave dhe më pas të shpresojë për kombëtaren A. Brian Grudën e kemi kontaktuar qysh në vitin e kaluar, po ashtu edhe Roko Vatën, edhe Luis Hasën, i kemi kontaktuar të gjithë. Të gjithë e kontaktuar, nuk ka lojtar shqiptar që nuk është kontaktuar nga Federata Shqiptare e Futbollit. Gjithsesi, është zgjedhje personale pasaj, zgjedhje me zemër, që secili e bën si të dojë. Për ne është luks të kemi këto emra, por është zgjedhje tyre personale. Nuk kam se çfarë të them për këtë. Ka edhe nga ata futbollistë që presin ftesë vetëm nga kombëtare A dhe kanë refuzuar ftesën tonë të U21. Kur bëhet fjalë për një talent shumë të madh, e kuptoj që mund të shkojë direkt në kombëtaren A. Pastaj kur bëhet fjalë për një lojtar, le të themi shumë i mirë, që ka potencial, duhet ta nisë një herë te U21-shi dhe më pas të kalojë te kombëtare A. Mbylli fjalën e tij trajneri i kombëtares U21 Alban Bushi. Teksa Kevin Zefi bëhet gjithmonë e më tepër gati për t'u veshur kuqezi, nuk përjashtohet edhe Luis Hasa që në të ardhmen të jetë pjesë e kombëtares A, pasi Brian Gruda e ka bërë zgjedhjen e tij dhe pret një ftesë nga Gjermania.